Me 23 maj në të gjitha shkollat dhëndvjeçare të vendit do të zhvillohet provimi kombëtar në tre lëndë bazë të tyre. Nxënësit e klasës së 5 të arsimit të detyruar në shkollat e bashkisë së Pogradecit do t'i nushtrohen këtij testi në tre lëndë: gjuhë shqipe, matematikë dhe diturinë atyre. Testi respektiv synon të vlerësojë njohuritë e fituara nga nxënësit në ciklin fillor. Ky test ka një kohë zgjate për 1 orë 30 minuta. Në datën 23 maj zhvillohen pikërisht provimi i klasës së 5, që përfshin lëndët gjuhë shqipe, matematikën dhe diturinë natyrës. Testi është i integruar, do më të duke përfshirë këto tre lëndë, kozgjatja është 1 orë 30 minuta, fillon në orën 10 dhe përfundon në orën 11:30. Si rregull, nxënësi i arsimit fillor atë ditë nuk do të bëjë mësim dhe do të paraqitet 1 orë përpara se sa të fillojë provimi. Testi në fakt është duhet të jetë i përshtatur e para në bazë të arritjeve, që do të thotë për duke qenë se ka edhe nxënës me aftësi ndryshe, për këta nxënës do të ketë testet e tjera të standardizuara në bazë të programit mësimor me atë të cilin ata punojnë. Mësuese e klasës së 5, Marina Bejta, në shkollën Kozma Basho, u shpreh se nxënësit kanë filluar përgatitjet për provimin e 23 majit. Vendzënësi shprehnë se po përgatiten për provimin e tyre për të dalë sa më mirë dhe për të dhënë maksimumin e dijeve të fituara. Kemi punuar vazhdimisht, kemi punuar në lëndën e gjuhës shqipe, matematikë, diturinë natyre. Nxënësit veprojnë, domethënë punojnë mirë, po prap ka diçka, domethënë diçka më ndryshe nga tekstet të provimet. Kanë diçka më ndryshe nga sa punojnë vazhdimisht gjatë vitit. A ju duket se mund të ketë vështirësi apo mund të hasin vështirësi nxënësit në këto teste? Po, pa tjetër që kanë vështirësi, edhe sidomos teksti i leximit është pak më i vështirë nga tekstet që punojnë vazhdimisht gjatë që ka programi, sepse nuk është një tekst kështu tregues, tjetë një tregim, ka më shumë përshkrime. Më shumë përshkrime dhe hasin përshkrimi duhet i kthehesh 2-3 herë tekstit për të zhvilluar alternativa. Mësimi është zhvilluar rregullisht në të gjitha lëndët, por prioritetin kemi kushtuar tek kurrikula me zgjedhje, kemi marrë orë të veçanta, madje edhe planifikimin e kemi bërë për punime për në ndihmë të provimit. Edhe në lëndë të veçanta, në matematikë, ka orë përsëritje, orë gjua përsëritje për provimin e klasës së 5. Jemi në prag provimi. A keni nisur përgatitje për provimin? Po, kam nisur përgatitjet për provimin. Në përflet formati, shkruaj mësimet që kam bërë. Si ju duket testi që mësuesja ju bën, a është i lehtë për ju? Po, për mua nuk është shumë i vështirë, unë mund ta kryej. Të thjeshta, jo shumë të vështira për mua. Por duke marrë një nxënës i cili mëson më pak në një nivel më të ulët, a mund ta realizoj këtë test? Nëse përpiqet më shumë, mund ta realizoj. Ky test luan një rol të rëndësishëm për të parë dhe përmirësuar nevojat e komponentëve bazë të procesit mësimor.